Përshëndetje, shqipe, dhe mirë se erdhët te një video për gaming, mirë se erdhët, shqipe, te një lojë në Roblox që quhet Build a Ring Farm. Shqipe, jena rikthy mas një 2 muje me thonë, arsyen, shqipe, nuk e di, po kam qenë në zonë, ka që muj me thonë, edhe besoj që kena më kthy tash me video, rregullisht sikur para 2 muajve. Dhe pja fillojmë me lojën. Go to your farm and unlock a plot. Shko po të vendi që kemi më bo senet dhe qete një vend. Alright, carrot seed është karota, ue, veç një karot, ka Galaxy Event, your plans for them. Okay. Tash kjo i bën këta, që kjo farë si mashinë, që nuk e di shmi dhe më këthej. Oh! Ku shkun? Ku shkun, mëre? What the fuck do I do? Okay, roll seed. Okay. Log, apo ka pa? Oh! Ma! Qam rëku, mëre? The fuck? Okay. Betrayed seed? What the fuck is this? A mëni më ka dhu, shqipe, në komente? A mëni me di? What? Qarë që e farë? Po më rëg be, shqipe, një farë blete që a më mi kosë di. Qëfar? Ua, e jetët me shtimi. Që kjo farë blete, shqipe, a pësheni? Ik! Deadass. Që qëfar s'përdi, po emrin bre? Fore, po, qëfar fore është kjo, shqipe? A më më kalzu në komente, po na pe blejna. Beetroot seed, veç të qelim më një plot, ose një vend. 25. Uf. Të më shte ne, edhe që kjo dhe se nuk më bësen. Që? Okay, unlock your next plot, 68. What? Unlock, okay. Shkojna tash, shqipe, që të më duket janë këto që kena marrë që 189 euro dhe mi shit. Që qa ko për madh? Ah, plone, letra që janë ato, okay. Vazhdojmë, na shkojmë të qiko, të tutoriali që këna thët. Ah, ma shumë, okej. U që bëjmë. Okej. Kja dhe i herë për bojna. Okej. 500 euro për në jep. Okej. Okej, po vazhdojmë qështu. Sprinkler power. Veç pak në versi, beso kam vëj vetë load, qka. Okej. Qa si kjo, bre, më me konë nëj si onion. Jo, nuk e di. Shkruaj veç me kryen, ti qëtë. Okej, më falni, shqipe, për pak, po më vetëm diçka. Tash, qa do të me bo? Po, që ka të e bo edit një video, shqipe, vlojam. Të editu. Okej. Qa do të me bo tash, bre? Oh, early seed, këmarë, okej. Pull over. Pumpkin seed, okej. Më me thonë si kur që shitojnë Bettina në Shqip, ja kom marru emrin. Kungullën, nuk e di shtë diçka i dhënë. Të shaka u nëjse këtë. 900 euro, shqipe! Let's go! Mo, thej! Okej. Fuck off, bro. Po më shkruajnë snap. Okej. Mo e bo në rëllë, u habit. Okej, apa të njëjtën asë lojë. Okej, e qesim të. Okej. E bojna edhe një herë. Po. Ua, që kjo farë blete hamamit? Oh, 897 euro për minut. Okej. Keret nuk po du. Duket për luck është që që. Keret e pet. Ma shumë rëk blet se. Ku të bëj? Okej, pumpkin, okej, mirë. Oh, s'kom pare, not enough cash. S'po dojna me bje me Robux. 600 euro, 700. Mirë. Okej, tash të blejna. Po, se blejtë më? Ue, sot më të bëjë kam të pumpkin. Upgrade, do me ishim i bo. Okej. O, të teori pas në. Okej. Sa por i bëj? 2.38 k ose mi në shqip. Sell. Okej. Komentoni shqipe çfarë loje po doni me lunë tjetër. Dhe nuk ka shumë loja në Roblox. Po nuk është që më pëlqejnë shumë fort. Okej, Melon Seed, Melon Seed, shumë e roll. Nuk e di a shumë e roll, po për na që i na, kështu vetë sa e në nisë është e roll. Okej. Vazhdojmë. Hajde, hajde, hajde. Oh, që kjo gjipet në do të me bo upgrade se ishe mirë. Mirë. Ua, mos më shqet Robux. Okej, i kena bo 1000 euro, okej. Ishte bëjë roll që to. Sell. 5000 euro watermelon seed. Që e bëj shqipe, unë kamën, po thët. 1.85. S'ka kam qa rare. Po, s'ka di rewards. Oh, 500 euro, faleminderit. You got $500. Alright. Hajde, hajde, ti. Më parë, shqipe se më duket duhet me bo të diçka. Okej. Edhe që të pak, mirë. Okej. Starter pack. Qa ko, kjo që t'jep, nuk e di. Pore. Edhe diçka po t'jep ka. Okej. 2800 euro i ka bo shqipe që kjo. Alright. Okej, shbe? Okej. Po presim shqipe disa të bëhet që kjo. Disa t'i bojna 5000 euro. Okej. Mirë. U, halo, që më bo. Okej. O bon, po, në 1096, po. Jo, halo, së bon. Ta që vëdhu. 4999. Okej, e blejna. Vetë sa fort po duket. What the fuck? Okej, të bojna upgrade pak. Sa të mujna. Sa e madhe! Që më sa pore t'i bënë 6900 euro në minut. Okej, 2200 euro i kena. Okej, shqipe, mas e videoja po që i na kthye, mas një 2 muje, po du me nol videon me kaq, që doni me po video tjera, komentoni edhe në pjesën e dytë kësaj e bëj kur t'i bëni 5 lojka, edhe shihemi herave tjera. Bye bye.